question last time too. It was like, what did I die? Edhe për momentin, prej aty në 13-ve, 7 komuna, ka trajnime të mjaftueshme për nivelin komunal, prodhu dhe për adresive që kanë bërë, që të fasë në mërë janë shumë. Nuk morë pjesë në institucionet e Kosovës, por fazë nuk kanë ftesa për morë pjesë. Shihen edhe bojtja e trajnime të ndryshme. Nështë ta e shkon mirë, unë shkru me dikon, po si pas ligjit dyhet mbohen, dhe më thonë, nga institucionet, ose nga ministria, për më vetë mërshme, nga ministria të ligjit. Trajnimi dhe aftësimin e pozve civil për të përkrahur, për të përkrahur politikat publike, për të arritur që të eliminojë diskriminimin, është prioritet i Institutit Kosovës për Administratë Publike, është dhe prioritet i qeverisë të Kosovës. Në këtë drejtim, raporti publikuar e ka përcaktu sakt nevojen tonë se në cilën drejtim duhet drejtuat trajnimi dhe kurikula jonë. Institucionet publike e kanë mandatin që bëjnë punë sistemore, sistematike, në mbrojtjen të drejtave njeriu duke ndërtuar infrastrukturën ligjore, duke ndërtuar strukturën institucionale dhe duke përmirësuar kapacitetet. Dhe të komuniteti RAE, i cilin në gjitha raportet pothuaj se del me një përmos të lartë të pabarazis në raport me gjithë komunitet tjera. Me të drejtë konstatuar se përmisimi i gjendjes në sferat e përmendura është rezultati kapacitetit të pamjaftueshme, po edhe i faktorëve tjerë që lidhen me faktorëve qoftë historik, qoftë social, qoftë ekonomik. Ky raport do të adresoj organizimin apo mungesën e organizimit të trajnimeve për nënpunësit civil, trajnime që trajtojnë temën e të drejtave të njeriut dhe më specifikisht të drejtat e komuniteteve dhe diskriminimit, si dhe do të shpjegoj se si diskriminimi është ende të jetë i theksuar në institucionet në niveli lokal, po ashtu dhe në nivelin qëndror. Jena fokusu në gjithësor për arsye se është një për mekanizmëve cila i trajnon gjyqtarët edhe, do më thonë, prokurorët në Kosovë që miren direkt me çështje të komuniteteve, çështje të njerëzve. Ka, do më thonë, mekanizma të ndryshme edhe të shumëta për mbrojtje për komunitete dhe drejtë atyne, qëllat regulohen dhe përsaktohen në mënyrë gjithë përfshirësën në ekonomizën ligjore dhe institucionale të Kosovës. Do më thonë, institucionet egzistojnë si nivelin qëndror, si nivelin lokal, edhe që i promovojnë, do më thonë, drejtat e njeriut në përgjësi dhe specifikisht drejtat e komuniteteve. Zyra për qeverisit mirë, do më thonë, organizon trajnime, edhe ajo nuk është që është një program i caktuar, po ka trajnime më të shpeshta prej çdo institucioni tjetër që organizon në lidhje me drejtat e komunitetit të pakic. Disa rekomandime që ndalë, dhe më thonë, në bazë të tyre qeturave dhe qatë hulumtimit,
janë, dhe më thonë, si fillimisht është mu zbatu ligje për shërbimin civil në rritje të kapacitetëve të shërbysve civil, për aspektin se me ligjë saktohet se gjitha institucion e ka për detyr edhe obligim të rritë kapacitetet e shërbysve civil edhe, dhe më thonë, të bëjnë ato në një mënyrë adekuate edhe të vazhdueshme.